Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotë Bashkim. Urdhroni, lutem flisni. Jam një qytetare nga Tirana. Po. Kam juftuar dhe para një dy javësh puna probleme të autobusëve të linjës Tiranës. Po. Dje kam dalë prap e një ta situatë. A ka ndonjë gazetar nga ana juaj të dalë të monitoroj një çik këtë punë? Jo për mua. Vajza ime punon diku te spitali. Del për ditë, që në ora 7 për të arritur në ora 8. Del nga puna në 4 e gjysëm për të arritur 6:50 në shtëpi, vetëm me një linjë. E keni fjalën për edhe në pensionistë keni fjalën probleme çfarë? E keni fjalën për çfarë linje e keni fjalën? Linja kombinat deri te spitali Shkollë Bashkuar, e tjera në Kino Studio kombinat. Kombinat Kino Studio, për këtë linje keni fjalën? Po, edhe UNASA ka shumë problem. Për lutëm, do të bashkim, njerëzit kanë probleme, s'kan makinat të tërë. Nuk shofa së rrugë në regullim që të suash që është këtë problem. Qartë. Rrugët janë të pasra. Un... Po që të ikë një punoj të administrate, dy orë para në punë, një orë para, një orë të vi, është shumë e vështirë. Qartë, sigurisht, është një shërbim urban, jo shumë i denjë. Kur funksionon kështu, urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, i bashkim. Urdroni, lutëm. Ne halët probleme të në zëtë i bashkë nuk di më marru kur. Po ama, ta mle dhe menjë në gjithë si shqiptarë, edhe kemi zgjedhjet parakoshme. Atëherë fitoria ishja më e mirë, ose ai që është më i zoti për punën. Pra ju mendoni se të zgjidhet, gjithçka zgjidhet me zgjidhet parakoshme? Po, zgjidhet çdo njerëz që tuash, këto janë tukap njerëzit, gjithë pushtetarë si me kenë ato qenë të nësop mishit mërë. Turp të kenë dhe ata. Njeni e fitoni, ditë si fitoni, njeni të akonë në gjithi të akonë. Zgjidhet pa kushme më të bëjmë të hikëm punë të onë gjithë të cili. Ose të hikim, këtë marim valizet e të hikëm kësuj kam, se kështu i mjeti Shqipërisë. Besa s'ka lek me pagu pensionet, shkoj me marë pensionet dhe s'ka lek, vishnesër dhe pasnesër. Që është e ti kena ne këtu mua? Jena të rritu më shumë sa se me ikë për në natën pahanë. Qartë. Turp të vishti shteti. Zgjidhet para kushme dhe të në hiqen qafet, në zuri shpirtin. Shif laj me shif gazeta, shif atë shif të. Që në qenë pikë mjesit, isha Allah mos ka dalë në i gjamë mirë për shqiptarë. Këtu ma për dresh për ditë. Zukën më këta njërë, së nëmë në mërzit në shpirtin. Në hishën qafet. Po, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këti mëngjezi, ku qytetarët shprejnë atë që mendojnë. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, së gëtë. Mirë, urdhroni. Te bashkimi flasë? Po, bashkë po flasim, urdhroni, lutëm. Jo, zoti bashkim. Urdhroni. Urime për emisionin. Falim deri, qëfar do të themi në këtë emision? Jo, unë do flasë për në qikë për të qeverri, që sot në shëmbetësi me tjel e ka falas, e ka pavasis me vetë të gjitha të gjithë të gjithë. Po? Po turë përsa qeverrije, nuk i vjen me tjel për këta të diabetit që fishat e diabetit me tjel të japin pa lek, të gjithë shtetet me tjel i japin pa lek, kurse Shqipëria i jep 500 lek një fish. Pra është një gjë që përdoret shpesh dhe nga shumë njerëz e cila meriton të futet tek te rimbursimi i ilaçeve apo jo. Po, pra, po. Qartë. Tani ça është kjo shtet, ky shtet, ky që janë disa me vetë që thon partia ka punuar me vetë. Çim bani ata që ka punuar atë bajë dashu, që i flasin atje. Të gjithë me vetë flasin kot me fjallë të shumë, barkun boshe të rojë partia, jo barkun boshe të rojë partia, ne duhem partin barkun plate të rojë partia. Qartë, unë ju falenderoj dhe juve që silni dhe ju me një vintuaj. Urdroni, mirë mëgjes. Mirë mëgjes, dash. Urdroni, lutem, ullë një zërin e televizori që mësë nga të rojëni. Moro, shka ka i takimi me të Berisha dje. Po? Dy njerëzit që e kanë shkatëru këte dhe zoti bashkim. Jo, bashkohen dy njerës që shkatërun drejtsin, që në fillimet e demokrasisë dy aty kanë qenë. O, i vetëmi Sali Berishe që është veshme, se ti e di ma mirë se sa mu se ke qenë aty,
Të gjitha ta të vendës, ma me që u veshën me partësy të bardhë që mos i lutë dhe sigurimi shtetit. Të njerës janë gjithë komunistë bashkim, nuk hynë këtë këtë demokrat, nuk ka këtu asë demokrat, asë socialist. Të janë të gjithë komunistët e Enver Hoxhës. Se Liberisha është krahu i djathtë i Ramizalis. A je shkatroj Shqiprin bashkë me Ilir Metën prej skraparin malet e skraparit, këj prej malet digitalis, po pse me këshu bërë Shqipnia me të dy njerës dhe që të rasin një tjetën një takime. Që është këmë këta janë dy kryesorët, janë shkatrum të vetë, të tjerët janë këshu mërë burë. Këj që ka hypë sot, ku që e vu kretar partije, ka shprevesë sa Liberisha që, e diramën kretar partije, ka mbohun e fatos nano. Janë pasojët e sa Liberishës të gjithë, pra nej mos diskutatu, pa u shdu, pa u bo reformë në drejsi që të bëjnë Amerikanë, mos asë zjedhe parakosh, asë jo se këta e dy palet komunista. Qartë, e gjithë për ditë, dhe i të ceka dhe le të i thotë për të hujtje ka të ndari, dhe i të ceka është i spiun që në loj njëzit, për i kovë gja ka hunë demokracia në Shqipnije bashkim. Për i kovë gja ka hunë demokracia, ja i në i të ceka i spiuni, se është spiuni sigurimit shtetit. Qartë, indignata ju. E gjithë hajnët të sigurimit shtetit. Po, unë ju falenderoj që silni këtu në mënyrë të sinqertë, atë që mendoni, bashkë me atë që mendoni, silni dhe indignatën tuaj në këtë rast. Urdhëroni. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem. Alo. Mirëmëngjes, zonjë, flisni. Alo, mirëmëngjes. Flisni, ulni zërin e televizorit që mos ngatërrojni dhe mëtej. Po, po. Po, pra, kur themi që këtë, bëni që përpara. E ula dhe mbylla fare. Po, urdhëroni, flisni tani. Duat flasë me zotin bashkim. Bashkë pra po flasim, zonjë. Urdhëroni. U, si jeni. Përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Një të mirë atë urojë. Sikur që u kapa. Faleminderit, urdhëroni. Komunikojnë me ju. Flisni. Nuk e di, si kanë guxim dhe kurajo këta njerëz që kërkojnë të vinë në pushtet Berisha. Si mund të harrojmë ne 97-ën berishiane që sojti një popull të tërë dhe Gjermani nuk ka bërë ashtu që të urdhëronte të vriste me ajër popullin e përmeti, pjesën jugore. Si mund të flasim ne për Bashën që ka vajtur i ka bërë librin për Kosovarët sërbis? Si mund të harrojmë ne 21 janarit? Si mund të arrojmë ne gërdetin, kush jemi ne? Ne jemi, ne kemi gjakë shqiptari. Ata njerës që bëhen me ata, janë njerës të blerë. Janë njerës që kanë përfituar nga kjo demokrati. Mos gjykoni të tjerët, për thoni mendimin tuaj. Sepse... Kusë përri, asë njës po shikoj, jam vetëm fare, civikat. Jam e djegur e përvëluar nga 97-a. Nuk duhet si dëgjojmë me emrin. Në Vlorë, ajde shiko, zoti bashkim. Janë byllur dyer të tëra nga 97, ata nga 28 marsi, dhe urdhër të mbyteshin familje të tëra. Dhe ne sot flasim, shikojmë Berishën në televizor, po kjo skandal. Lëreni More Diramën të punoj, që ditën që u zgjodh të nesërmen, filluan grindjet për pushtetin. Nuk kanë lindur për të marrë pushtetin, as Saliu, as AI, Meta, as Basha, as në Lerni, fitoj me votë, fitoj binqëm, dhe prapo të jetë, pambarësisht ai sondazhin që keni bërë ju, nuk është i vërtetë, sepse një njeri mund votoj 4-5 herë. Sondazhin do të shikoni, prap po të bëjnë zgjedhjet, prap Edi Rama do fitoj, sepse u ka hyrë njerëz dhe fika në kosh. Nuk i solli Edi Rama këto mangësi, nuk i solli Edi Rama varfërinë e gjeti, nuk i solli Edi Rama ndjelljen e kanabisat. Kanabis u zgjedh edhe bëjë shtregëtia nga shtetë qeveria, nga vetë shteti. Qartë, qartë, zonjë. Ti vëm një pikë, zonjë, bisedës, e kalojnë minutat, e? Po, ju keni shumë të drejtë, po unë jam shumë e shqetësuar. E shofë, ndijet shqetësimi juaj, ndijet edhe indignata juaj, ndijet dhe pasioni juaj. Sepse 97 më ndjukë shpinë, dhe ju nuk e dini, si mua, robat e zeza në i veshi, e vërtetës, e vërtetës, të rjetën këto robat do të mbajnë nukur i zërisa dhe në frantyre. Por dhe Berisha mos mendoj se nuk do t'a gjej si ne. Unë them isha latë dhja jo disha në partë, shikoj që zvinje e fëmijës. Jo aji, po gjithë këta. Ti vëm pik bisedës, zonjë, ti vëm pik bisedës. Biseda është kjo, mos të flasim kotë edhe në përmijet televizori tuaj,
që të kërkojmë zgjedhje, erdhëm zgjedhje. Nëse secili thot mendimin që kanë, nuk mund të imponojmë mendimin të askujt apo jo? Nuk imponoj askujt. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni mendimin tuaj, vazhdojmë të presim dhe telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem flisni. Flisni. Të represim dikë tjetër që është gati për të folur kur i bie telefonit. Urdhëroni, ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më dëgjon? Ju dëgjoj, për juve që të dëgjojnë ju mirë duhet ulni zërin e televizorit. Ose largoni nga televizori, ju lutem. Po, faleminderit. Po zbatojeni pra këtë gjë, së ndryshe pas jam i detyruar ta ndërpres bisedën. Më dëgjon tani? Tani po, tani po, flisni. Flisni, zotri. Dua të ndrinj një shqetësim për të zyrës së bujqësisë. Po, cili është shqetësimi që? Flisni pra. Po, më dëgjon tani? Ju dëgjoj vazhdimisht, po ju dëgjoj, edhe vetëm unë, po dhe publiku. Juve pse jeni ka gjuhë tuaj? Janë zyrës së bujqësisë kemi aplikuar për mbjellet e ullinjve edhe për sistem vaditje. Po? Mirë po, janë shumë të korruptuar. Na thanë që deri në 30 shtator do e marrim telefon që të vini dokumentat që keni aplikuar dhe këtë përfitur. Në fund na marrin telefon pastaj që jo jeni djegu, nuk keni drejt përfitoni. Përse nuk keni të drejtë, çfarë nuk plotësoni, çfarë kushti? Janë të gjitha të rregullta dokumentat. Për mbjellje e për çdo gjë. Po çfarë nuk plotësoni që pse u dogjit? Janë të gjitha kanë kërkuar zyra e bujqësisë. Po pse u dogjit? Tanë na thonë jo, akoma. Po pse u dogjit? Çfarë ju thon? Cili është motivi? Ne kanë thënë që nuk kemi fonde. Kan marr vetëm 350 parë, ndërsa ajo 200 të tjera, 300 sa do janë ai që nuk e di sa jemi ne. Kanë mbaruar fonde dhe kanë marrë fondet. Për ne hallëzi marrin fondet. Ju të dytë. Ata që kanë mbjell për rrënjë kazatur toka shpërt. Fitokam direkt me të parë dhe neve hallëzi nuk fitojmë. Kjo është kushtetso. E qartë, dhe shqetësimi juaj është një shqetësim konkret që vjen këtu. Urdhëroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhëroni, ju lutem flisni. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes dhe njërë. Përshëndetje, zoti Bashkim. Përshëndetje, hym drejtë në temë. Unë e kom diçka për këta që po flasin në mjes këtu. Janë dë kërimat slesh, edhe ata nuk din me shkurë në shpinë e vetë e flasin për demokracinë e për këto. Unë e njërë në thëma të në kërimave, aty në mashkara edhe jarrosh se blëfën të liberisht. I që një epitetet dhe regulloni fjallorin kërë të merë njërë tjetër, apo jo? Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem flisni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem flisni. Po, flisni. E mbyll dhe këtë bisedë për arsyen teknike, sepse tjetri mban zërin e televizorit të ngritur në kohën kur flet në telefon me mua. Edhe njëherë po ju a them, siç e kam thënë për ditë për 23 vjet rresht. Ju lutem kur merrni telefon me mua komunikoni si me një telefon të zakonshëm dhe largojuni zërin të ngritur të televizorit. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti Bashkim. Urdhëroni, ju lutem. Për sa i përket ishte një parafolë që foli me Sali Berisha, nuk ka lidhja që Sali Berisha, ti thosh asaj zoj se u mbyllën 72 vjet, janë mbyllur shumë njerëz në detë, dhe unë kam pasur 3 herë skafin. Sot po dalin njerëz në traket dhe në aviona për hir të punës që ka pasur Sali Berisha. Sot mund të rrezikoje, edhe vizat mund të rrezikohen, nëse do të rrihet këtu prapë, këtu tjetër që është. Prandaj, unë për vete, unë për du të dalë në Italia, në Gjermania, ku do të shkojnë në zonë Schengen, unë jam pres bilet në shkojnë punëtime. Qartë keshë ka bosa Sali Berisha aty? Ka defektet e ti, normale, që ka defektet e përparëshme, por këto i ka bërë ti, pëse të e mëme, se thaj e zoja nga Vlora, nga Isha ja. Janë mytë, është e vërtetë, unë kam qenë Italia të e kërë janë mytë ata, është disë fatë, por kanë qenë kohët që kanë pashku me skaf. Sot përshkojnë me pa vizë fare, veç të vullosin për shaportën, në habitën. Që janë të njërë së i jatin të... Po, një gjëtë është i kalli një shka. E keqja e Shqipërisë dhe jetë në bashkime dhe tjetë gjithmonë, në qovë se do të majnë gjithmonë anë në pushtetit. Që të kjenë kundër pushtetit popullit. Gjdo pushtet që tjetë. Qartë.
çdo poshtet tjetër do të jenë kundra. Sa do mirë të punoj, të jenë kundër, pse ta ashtu? Do të jenë kundër se do të punoj më mirë. Kështu bëjnë vendet europiane, po nuk do të shkojnë në Europë, ta, do të rrinë këtu, në qull, këtu, në ferr. Se po të shkojnë në Europë, do të jesh kundër qeverive të zotrit. Që të përparesh për para. Unë ju falenderoj dhe juve. Do të ketë atë si në kodën e Verhojës. Unë ju falenderoj dhe juve që sillni dhe ju mendimet tuaja, vazhdojmë të shfrytëzojmë minutat që kemi në dispozicion. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njerë. Unë jam i banori i fshatit Salmone. Po, urdhroni. Jam një banori i fshatit Salmone dhe do të ndaj një problem. Cili është problemi që doni ta ndalni me publikun? Është një rrugë këtu nga nën kalimi i autostradës që shkon për Katun Cuk, drejt Kurulla. Po. Është cop cop. Është për dalja çdo lloj standardi për të kaluar në automjetet dhe njerëzit. I lutem bashkisë Shjakut se bashkia Shjakut e ka fizon. Dhe i do me atë rrugë se për dit atë lovin aksidente edhe shumë gjanët tjera. Po, unë... Edhe kënë nënkalimi i atë satës mushet plot me ujë. Dhe përshë shumë kalimi. Nuk kalot fare. Unë ju falenderoj... Sa të dhe i mushet si mi qenë. Qartë, unë ju falenderoj që silni dhe ju një problem konkret adresuar bashkisë së Shijakut në këtë rast. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Alo, mirëmëngjes, bashkim. Mirëmëngjes. Sokoli jam. Urdhroni, sokol, kemi ditë pa u dëgjuar. Kemi ditë pa u dëgjuar, si ka mundësi? Po, i bëj i thirrje që janë popullit shqiptar. Alo. Ju dëgjojmë pra, flisni. Po. Alo. Po më dëgjon? Ju dëgjoj pra. Po, i bëj i thirrje që janë popullit shqiptar, bashkim, të harrojnë politikën momentale. Se nuk është koha me bo politikë, është koha me formuar sistemin e drejtësisë bashkim, është koha që të harrojmë e ka pas fajnë kjo, ka pas fajnë aje. Na tonë shqiptarët e kena pas fajnë se jemi këtu, ne kemi pa 25 vjetë që ka bo bashkim, jemi dëshmitarë, jemi edhe 30 vjetë dëshmitarë që ka bo. Ta në gjojmë Amerikën e Europën si fletë me të modhe për sistemin e drejtësis, kodin zjedhor e mëntikat e Bundestagut. Po, ngellim me sahatin e ka pas fajnë kërë, ka pas fajnë aji bashkim, ne do ngellim i me sahatin mrapa, duhet shuhim për para, sistemi drejtësis është regulatori demokracis dhe i penalizon hajdutat e vrasit e grabicat. Se kush jonë ata, i zhjon sistemi drejtësis, nuk më një zhjon asune, as bashkimi, as pra folësat që folin, as një bashkim. I lut nga popullit shqiptare dhe një herë, ta këmë thonë edhe një ditë, së këllë së një sufaj, i ka 1 milion votat gatshme, vetëm nuk përlejmërot kryeministri, kjo të rego qartë diktaturën, bashkim edhe 30 vjetë edhe 25 vjetë, pra ne jemi fajtorët, të gjithë zbashku bashkim, së mund të janon fajnë kujna, ta shta në gjojmë Amerikën e Europën për të bërë sistemi dojtësis, falem në shumë në gjojme bashkim. Vazhdojmë me të tjerët, urdroni, urdroni, lutem flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdroni. Si u grit? Mirë, urdroni, lutem flisni. Zoti bashkim. Po. Dëgjuam në për gazetë. Po. Po, qëfar dhe gjuëm, flisni? Që presidentit pas kërka një video sekrete me ata njerëzit e ambasadave. Jo, thoshte Nikol Mesi. Nuk di, a ka drejtë kë presidentit të survejoj ambasadorët? Nuk e thoshte presidenti, këtë e thoshte Nikol Lesi në një artikull në gazetën Koha. Edhe thoshte ekziston një video, për nuk thoshte që e ka presidenti. Po, kush do që ta ketë? Kush i lejon ata që të survejojnë ambasadorët? Kjo duhet të zesh kokën me dorë dhe të bëhet alarante që nga shikua ku e të gjithë organet e tjere në këtërore. Qartë. Ka që kishit? Apo kishit në një këtër? Jo, e dyta. Po, urdroni. Ky Saliu bre, si nga u besi si babajtonu, si ditë të tëra, i ka arruar ato që ka bërë deri mësot Saliu. 97-ën e, 21 janarin e, po e shtë në prejmonë.
apo bashën, një krya e dut, që vëllë të rdunjan, në rrugën e Kongët, edhe në 21 janarit, edhe votat në partinë e tij ka vjetë, edhe votat kur u bë kryetar bashkie, akoma këta njerëz kërkojnë pushtet. Nuk merret pushteti me dhunë. Pushteti merret me vota. Kur të mbarojë kjo punë, atëherë është ashtu. Qartë edhe mendimi juaj. E bën me çarçaf gjykatën. Duan me çdo kusht të futin njerëzit e tyre për të mbrojtur veten. Sepse do shkarkohet edhe si president. Nuk e hiq dot parlamentin. S'ka dysh mendim edhe forcë edhe ligj që të shkarkoj parlamentin. Qartë këndvështrimi juaj, tani e kënë qënë se keni në i gjithë të rejë? Po të dojë, po aju që kërkojnë revolucion kë meta edhe të vrasë poplin, le të dalë aty në poplë e të ja shkojnë bësën. Flasim, të lutem në të zgjedhësh fjalorin kur flet këtu, flet për para një publiku mjaftë të madhë dhe ky është emisioni vlerave qytetare dhe në fjalorin që përdorim, apo ja? Urdroni, mirëmëngjes. Urdroni, ju lutem, flisni. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i bashkim. Urdroni, ju lutem. Po para folë që e mjëdhi me fjalë, që foli e mjëdhi shumë bukur, e para. Nuk duhet të merrem fare me ata, unë duhet të më vetëm dy gjëna të shkutra. Dhe gjohëm dhe kërë ministrin e Macedonisë. Jam shumë dhe akord të të fjedoj reforma të ndrejtësi, po jo si në Shqipëri, ta reforma ndrejtësi të të fjedoj të asë të kuni pari. Të fillojmë nga politika, sa to. Shteti Macedona, sa nuk do ngellet pa gjukat kushtetuese e pa gjukat lagë. Ta nuk e donë, nuk klasë për të se këtë që foli, nuk e pyet njeri për shemull, po këtë që ndrejton dhe reformën në ndrejtësi, pse nuk thot për bëj dhe tingu? Kryeministri Macedonis, 4 vjetë si ka mush akoma në pushtet, si ka 30 vjetë në pushtet, u thot nuk duhe më uvetue, nuk duhe thot me bo reformë thot në politikë. Ato le të bojnë të otanë të morë ku reformën time në politikë, thot. Të bojnë ata që i caktë ju reformën politikë, jo të bojnë ata që i duhet me caktue. Oshë një vojë që të thëmë ty, për shamun, falë që unë kam një konsiderat të jashtë zakonështë për ty, të dënësh ty drejtorin që të ka morën punë të jetë bukë. E dënëm dhe, unë e di që ti e ke nërgjegje ja thua akun, të s'ke nërgjegje në e ti që drejtëm Shqiprin, po urnës e qa thotaj, me i tjelë mua, kur doli djaj të ulem bama, e i rënditi ato shkeljet e presidentit, vetëm a i burë mu ma mu shmenën se është njeri zhjuar, edhe u kam i menim, në qovë se më dëgjën a i gjatit, por nuk ka dalë të ditë, nuk e di se që problem ka, e mira e të mira va është atë tavlën badhën me e quen bashkimin e vërëtim, sa shumë i zhjuar. Edhe do zoti, e reformën nuk e fillon nga vetja, e dirama po duhet të fillojnë për muhe, edhe nga populli, se ka dhe populli që janë shumë të pasur, edhe nga gazetarë, edhe nga gjithë tjetë, e politika nuk duhet prekur për reformën në drejtësi. Ma mirë, të ngelin a i burë, po është a nuk desë si e në veri, po besaj që vekin dhe da kemë matë mirë se e në veri. Qartë dhe... Përshëndesë të urej gjithë të mirët. Vazhdojmë dhe këto minutat të tjera që kemi, këtë janë një 4 minuta, për një 2 biseda të pak të në urdroni, mirëmëgjes. Mirëmëgjes. Urdroni, lutem, flisni. Flisni. Ja, flasë qikë pra të takimin që bëndije. Po? Vajti krimineli të takoj hajduti, e të shoj aji e Shqipëria. Ka që kishit? Vazhdojmë të shvizoj minutat për problematikat jetës qytetare. Urdroni, mirëmëngjes. Po, bashkimi, mjesi. Urdroni, lutem. Bashkimi. Po, ju dëgjojmë, flisni. Mjesi, e shiko këto, dashë, deshta të flasë për një problem tjetër, pra të këtën e bashkisë Tiranë, që dëgje ku shkon këtë spitali minon takë që qitisë, ku shkon të ku shkon atje, shenë ta mërë zëtëni. Dhe tjetëm të aty lënjata shenë ta, Sali Berisha e mori në 90-ën, në ishin, 92-ën, e mori të Shqipin këtë të djegun edhe të varfon. E që 97-ën shumë mirë. Këta social komunistat e 297-ën, se ka gjithë Sali Berisha. Pra edhe Sali Berisha mori në 2005-ën dhe më futi kriminilet e partijës Sërisë dhe këti futi më burgë i zumët me disa bonda. Dhe Sali Berisha në liberizë vizat, Sali Berisha në futi në NATO, Sali Berisha në bojnë njërë, Sali Berisha në bojnë qytetarë, Sali Berisha në bojnë evropianë, ka e muën komunistat e në shumë atje, në shumë kusë në venera njëri, ja kuptën,
dash 7 vjet çka bën ti mor, çka pension e kanë vet, çka rrugë ka bën. Vesh ta thon ta vlen jet. Vlen jet o sali o baba, na fal të bëm shaka ku i dhan votën, dash na vlen jet pjesa mon se votën mund të ramë, se librisë japin votën. Se vlon në dëshën komunistët e marrën dhe marrën çufla mua në gjak vlon. Komunistët e marr shtetin. A kupton? Çanta si folin, a kupton? Jan shorra, shtet. Kemi dhe kohë për një telefonat të fundit. Urdroni, mirë mëngjes. Alo. Urdroni, lutem, flisni. Alo. Po, flisni. Alo, Bashkim. Po? Një minuta ullë. Po, ullë një televizorin që të... Po, e ja ullë, e ullë. Po, urdroni, flisni. Po, Bashkim. Po? Je një gazetar i shqyrë, nuk të boj për kompliment të po... E kupton zezën me të kuqen, e që të e më të njërat, i kupton shumë mirë. Më të me thonë këte. Gjithmonë këto përsërisin këto të majtët, jo i si një handari, jo që të e më të një kjo... Nëse shtata... Kjo dojë atje. A jo më nëse, në higu nga mene, si shi, në shumë gjone, nëse shtata, këtë dhjo. Gjithmonë këto të ka bojë djasta. Po mirë më dhe ka bojë djasta, po ishe një nëre nuk e boni, e majtë që i boni nëminët të të rratë policët, e të gjithë në përshkopi. Unë kam vetëm një gjahë të i përshkimo, më falë, fajnë, dikush e ka bojo. Se sa i ka kapë kërë dirama, o bojë qarap, i ka bojë qarap shqiptarët. Fajnë e ka kërë i lirë meta, që i dhe, që e boni kriminisër këtë e diramën. A i e ka fajnë grësorë, ka i zdeshe me thonë, falenerit shumë. Po ishte dhe telefonate e fundit për ditë në sotme, të një fëtër e gjindë të vazhdoj me informacionet të tjera.